Allahu këtë din e ka ngritur me zbritje në Kur'anit drit njërzimit, që Allahu e ka quajtu Kur'anin drit. Allahu e ka quajtur pengamberin sallallahu aleyhi ve sellem drit të njërzimit kër botë në konë e rësume. Dhe Allahu Azza wa Jalla është Allahu nuru s-samawati wal ard, Allahu është drit e qiellit dhe tokës. Allahu drit, Kur'ani drit, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam drit, dhe shokët e ti për rreth që ndihmuan procesin e ngritjes fjalës Allahut, Allahu i quajti ata rijalun sadaku ma ahadullahi alaihi. Ata janë burra që nuk e tradhtuan emanetin e Allahut. Prandaj këtë peshë, këtë emanet të fejes, Allahu ja zbriti njeriut më të dashur të ti, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Por Allahu selam vetëm Muhammedin alaihi salam, po ja qoj shokt dhe yjet më të mira të historisë njerëzimit. Nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë diell, apo është diell, që ndryqon njerëzimin me iman, me vlera, me mëshirë, me mësime, me udhëzime, atëherë sahabët janë yje që kanë ndryquar. Sante është e përcaktuar tema të flasim për një burr të veçantë, për Talha ibn Ubejdullahin radiallahu anhu. Talha radiallahu anhu, një sahabi i veçantë që jeton me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe kalon shumë sfida, dhe ka disa hadithe që flasin për peshën dhe rëndësinë e këtij burri të madh. Pse duhet më fol na sot për Talhën radiallahu anhu? Pse duhet më fol për Omerin radiallahu anhu? Pse duhet më fol për Obi? Realisht këto janë yjet e botës. Shumëtëri thojnë filani është yll i futbollit. Filani është yll i muzikës. Filani është yll i dalaletit. Krejt ata që nuk e njohin Allahun subhanahu wa taala, dhe ti si musliman i bën sejdë Zotit dhe i thot yll atij që është nuk e madhron Zotin, atëherë duhesh mira vetit mas. Yll të vërtet janë ata që e kanë ndjekur rrugën e Kur'anit dhe rrugën e pejgamberit alayhis salam. Pse flasim na për Talhën radhiyallahu anhu? Njerëzit në histori janë të veçantë me një detaj. Sot yjet janë të veçantë me një veçori çka e ka, cilët janë veçoritë e këtij burri të madh, me çka u bë i veçantë që ne ta përmendim Talhën radhiyallahu anhu mas 1400 vjetëve ta përmendim në këtë mëgjles. Edhe të përmendet vazhdimisht Talha ibn Ubejdullahi radiallahu anhu. Përshka këse Allahu e ka ngrit atë njeri, përshka këtë veqorive dhe sakrificës madhe që ja dha umetit dhe njerëzimit, a i cili ishte kra i dhe ishte shëqëru si pengamberi sallam momentet më të shtira tjetës. Kush është Talha ibn Ubejdullah ibn Uthman al-Tejmi al-Qureshi al-Mekki al-Medeni Ebu Muhammed radiallahu anhu? Kjo është emri i plot i këti sahabijut, i cili si pas historianve thua se ka lindë 23 vite para hijrit. Është i lindur në Mekë, në një familje të veçan të ngritur, në një familje shumë të pasër, në një familje shumë të pastër, një familje shumë të ngritur dhe të shkolluar në atë kohë. Ky burr në fillim të jetës së tij ka luftuar, ka stërvitur, do të thotë është stërvit dhe ka qenë i përgatitur ushtarakisht. Sa herë kanë pas lufta të shumta dhe ka përgatitur veten ushtarakisht mjaft mirë. Ka lërsien në shenjë me shigjet me gjujt ka qenë shumë i veçantë, mirë po me kohë ky sahabi e zgjedhë rrugën e tregtijës dhe vazhdon me tregti për të kujdes për familjen e ti. Talha radiallahu anhu me rrugën për Sham, me rrugën për Basra, dhe një ditë prej ditëve në qytetin e Basras kalon dhe e shef një prej priftërëve të asaj kohë. Edhe a ka dikush prej vendit të shenjt, prej Mekës në këtë vend? Thët, unë jam trektar nga Mekja
kanë shkuar në Sham në atë kohë, kanë shkuar në Basra, kanë shkuar në Kufe, kanë shkuar në vende të ndryshme të botës, ku këto kanë qenë metropolet, qendrat botërore të tregtisë në atë kohë. Edhe ky ka shkuar për risk, ka shkuar për tregti në këtë vend, mirë po prifti e pyet me habi, thot, ti vjen nga Meka dhe val, më s'ka ndonjë lajm të ri, thot, çfarë lajmi kërkon nga unë? Mekja si zakonisht, Meke. Thot, jo, jam të të pyt, më s'ka dal një njëri që thret në pejgamberlëk, e ka emrin Ahmed, djali Abdullahut. Prifti e pyt, edhe u habit me këtë lloj të pytjes, kur ja bani prifti dhe filloj me tregu se ajo është shpëtimtari njerëzimit. Ajo është udhëzusi njerëzimit. Ajo është drita e njerëzimit. Prandaj në qofë se e takon atë ndjeke rrugën e ti, se ajo është rruga e udhëzimit, e vetëmja rrugë e shpëtimit. Prifti në Basra, tregtarit i banda vetë, se do të vjen një njeri me emrin Ahmed, tregtar, me emrin Ahmed Muhammed, do tjetë pengamber i cili do të thirë në pengamberlëk dhe do të thirë në besimin në Allahun subhanahu wa ta'ala. Ja ka përshkrujt cilësit e pengamberi s.a.s. Ja ka përshkrujt disa veqëri të Muhammedit s.a.s. dhe thotë më këshiloj që ta ndjeki rrugën e ti. Shive, prifti, detalë është kjo. E ka këshilua këtë sahabi që ta ndjeki rrugën e ti. Momentin e parë e ngarkoi mallin, po kthehet në vendlindje, po kthehet në vendin e tij, në qytetin e tij, drejt te nana, thotoi nana, ha, a ka ndonjë lajm të ri në Mekë? Thot, çfarë lajm po pret o birr? Thot, ndonjë lajm të ri, thot, po, është një djalë, e ka emrin Ahmed, djali Abdullahut, po thot se është pejgamber. Po nana thot, më ka tërheq vërejtjen një prift se ai prej Basrës, se ajo është pejgamber i arshëm dhe i fundit i Zotit, që do ta udhëzon umetin dhe njerëzimin, do ta ndriçon njerëzimin. Të do ta ndjekësh një rrugë të tij, i cili është nga fisi Kurejsh, nuk është i zbritur as nga qielli as dikon. Thotë jo, thotë më ka thonë ai se ka i zbret shpallje nga qielli. Thotë a ka besu dikush ata? Dëgjone, a e ka besu, thotë dikush ata? Thotë po, e ka besuar, thotë Ebu Kuhafe, Ebu Bekri radiallahu anhu. Aje ka besu, thot për nga merin salsallam. Edhe drejt për zrejti, ku përshkon, ka ndëgjuar për Muhammedin, për Ahmedin, ka e ka ditë se Ebu Bekri është as-siddiq, i sinqert dhe besnik dhe nuk rrejn as njëherë drejtet e Ebu Bekri radiallahu anhu. Me kurajo, me kurejsh jetë madhe, për me marrë lajmin nga Ebu Bekri se kush është a njëri që pëthret në për nga merlëk. Shkoj, ju drejtu Ebu Bekri dhe tha, qka ka të rej? Dhe ka të rej se Allahun a ka dërguar Ahmedin, Muhammedin s.a.s. birin Abdullahut, pejgamber të dërguar që i zbret shpalja. E thot ti, a e beson këta? Thot, unë e besoj këta. Edhe ja të regon në dodhijen me priftin e Basrës. Edhe, pa hamendje, im në edhe në argumentet e priftit, e shef besnikrin e këti, dhe thot eshhedu en la, shkon të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e pranon islamin me njëherë, dhe thot Talha ibn Ubejdillahi radiallahu anhu. Është shumë interesant ky sahabi i veçant, i pasur, i familjes së ngritur, prej Basrës me urejt, me kurejshtje të madhe, me garim, duke u garu shpejt, me shku me marë lajmin e vërtet për besimin e pastër dhe të vërtet në një shmërinë e Zotit, e pranoi islamin dhe thuhet si pas historianve, ky sahabi, radiallan, është i teti i cilje ka pranuar islamin, i teti. Në do të ka prej fëmive, Aliu radiallahu anhu, prej burrave i pari, Ebu Bekri radiallahu anhu, pastaj Khatija, pastaj do të thotë sahabët tjerë. E i teti me radhitje ka qenë Ebu Talha radiallahu anhu. Talha ibn Abdillah ishte i daluar dhe i fuqishëm me cilësi të veçanta. Prandaj, kur folim me cilësi të veçanta, në atë kohë ka qenë ai cili është i fuqishëm, është kanë i fort. Ai cili ka qenë ekonomikisht, ka qenë i fort. Por ky, përveç kësajna, ka qenë i daluar dhe ma autoritet. Dhe ky sahabi ishte, pasi e pranë islamin, fillun tërturat,
fillun sfidat, sprovat, dhe u detyru me bo hijrat dhe mu kanë shëqëru si i Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem në hijretin që e boni prej Mekës në Medine. Prandaj, ata që e shëqëruan pengamberin në besim fillim pej të parve që e besun ishin 10 i thojnë ashar mu beshiri në bilgjenne dhe të përgzuar për gjennet, një prej tërë është Talha radiallahu anhu. Prandaj, Talha ibn Ubejdillahi radiallahu anhu ka qenë për njerëzve të veçant i pa, pej të parve që ka pranuar islamin, prej të parve që ka garuar me marë pjesë në hijretin me Muhammedin a.s. Para mendoj me lonë kitë pasurien, me lonë familjen, me lonë vlerat që ti 20 vjetë, 30 vjetë ke sakrifiku për çka me shëqëru pengamerin e Zotit për Mekën Medine. Ka thonë pengameri u bitis, s'ka pas hamendje, pse? Se dashuria ndaj Allahut dhe dashuria dhe bindja ndaj Muhammedit a.s. ka qenë maj madhe sa ndaj dynjas. Edhe pse, kjo ka qenë në fillim të islamit. Prandaj me pranu islamin në fillim, ata të partë, minel awelin, që e kam pranuar, edhe ata të fundit, dhe ne mas 1400 vjetëve nuk është njësaj. Prej numrave i teti si pas radhitjes, i cilë e ka pranuar islamin. Prandaj, ky sahabi ishte shëqërusi që shëqëroj pengamberin s.a.s. në hijret, e pastaj mur pjesë në gjitha luftat. Kur thamë në gjitha luftat përveç në luftën e Bedrit me arsye. Përveç në luftën e Bedrit me arsye. Edhe është shumë interesant se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka quajtur me disa epitete. Ndëgjoni me vëmendje. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Ghazwatul Ashira i ka thonë në luftën e Uhudit, luftën më të rëndë mës Bedrit, luftë e vështirë, në shenjë hakmarrje. I ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam talhatul khair, talha i khairit. Pse i khairit? Pse ju ka gjetë në mbrojtjen drejt për drejt i karshi mushrikinve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka mbrojt. Ka qenë mbrojtësi apo trup mbrojtësi i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj e kanë quajtur Talha radiallahu anhu talhatul khair. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë talha i khairit. E dyta në Ghazwatul Ashira e kanë quajtur Talhatul Fayyad. Fayyad është prej fjalës fidda që ka shkëlqyer. I thojnë prej argjentit. Për shkak kualitetit burrnies së tij, i kanë thonë Talha i shkëlqyshmi. Talha i argjentit. Apo në luftën e Ghazwatul Hunain, Talha al-Jawad, do thotë Talha bujari, ai i cili ka sakrifikuar dhe ka dhënë pasuri. Përveç trupit të tij, përveç sakrificës ti, ai ka qenë i cili e ka dhënë edhe pasurinë në shumë lufta për hir të Allahut subhanahu wa taala. Në luftën e Uhudit, dita më e vështirë, ky burr është i veçantë me një detaj. Kur filloi lufta, armiqt ishin me numër shumë më të madh. Armiqt ishin shumë më të përgatitur në këtë luftë u plagos pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka dëmtu dhomin apo nofullën dhe në mbrojtjen e tij ka dalë një prej burrave, prej shumëve ka dalë edhe Talha ibn Ubejdillahi radhiyallahu anhu, në të cilën thuhet disa transmetime 30, disa thonë 70 plaga në trupin e tij. Edhe sa herë që ngjujt shigjetat, ai ka dalë karshe. Saqë thuhet se është plagos shumë rand në dorë. Mirë po, 70 plaga në trup i ka marë, edhe Allahu Azza wa Jall nuk e ka caktu me qenë shahid në këtë luftë. Ka qenë mbrojtësi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thot Allahu në Kur'an minal mu'minina rijalun sadaku ma ahdullahi alaihi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir. Thot Zoti në Kur'an prej besimtarve ka disa burra sadaku mahdullah, që e kanë qu emanetin e Zotit në vend, nuk janë tradhtar, po janë besnik në fjalën e Zotit. E sahabët kanë qenë burra që nuk e kanë tradhtuar emanetin as të Allahut e as të pejgamberit. E ky ajet mas këtij momenti të luftës së Uhudit, pse pe përmendim këtë, se pas këtij momenti i tha pejgamberi sa sa kush don me pa njerëj
që ka kry punën e kasos edhe ka bo me isharet ka thonë për Talhën radiallahu anhu që dhe pejgamberi sa në këtë ajet ka bo me isharet për kan për Talhën radiallahu anhu pse e kasos punën do të dhe ka kry misionin e ti me sukses pa kur një farhamendje dhe pa kur një farrezerve e ka dhonë maksimumin për të mbrojt fejen dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Talha ibn Ubejdillah radiallahu anhu i pari që pranoj islamin i pari në hijret i pari në luft i pari ishte edhe bujar dhe ndimës i muslimanve edhe me pasurin e ti sa her që ka dhonë nga pasuria e ti Allahu ja ka shtu bereqetin e ti një detal thot gruja vet një dit ishte ndalë para pasurisë e ti dhe këshirë ke pasurin e ti dhe filloj me qajt dhe tha e pyt gruja vet thot qfar hal i ki thot ka fillu më më tërhek më më ngrej thot numrat dynjaja e thot qka me bo thot qka me bo thot du të me dhon të regon gruja vet thot pasha Allahun gjithë pasurin e vet e ka dhon ne kur të përflasim histori flasim për Ebu Bekrin e ka dhon gjithë pasurin flasim për Omerin e ka dhon gjysmën e pasurijës ama mund me thonë dikur se Ebu Bekri ka qeni varfër asniher sa her i pasër pse? Sa Allah e sjellë riskun për edhe ky burri madh i cili është i përgzuar për gjennet e ka dhon gjithë pasurin e vet këta e dëshmon edhe gruja vet e cila i thot se dynjaja ka fillu e kër e ka pa me mërzit ka thonë atëherë e jepe dhe ja u ka dhonë gjithë muslimanve pasurin e ti pa elon asë një dirhem rasti dytë të regohat se e ka shqit një tokë shumë të shtrejt edhe ka shqit qatë shumë shtrejt pasurin qatë shumë të madhe në shenjë falenderimi që Allah i ka dhonë mirësi e ka marë krejtat pasurin ja u ka shpërnda banorve kjo ka një veçantë edhe me bujarin e tret në hijëret po për luft ka dhonë i ka ndimu muslimanve, ka dhonë pasurin krejt, e as një prej antarve të familjes ngush dhe gjonë, të fisit të ti nuk ka qeni varfër. Po krejt nevojat ja u ka mbush, pra ndaj ka thonë pejgamberi sa selam, se ky njeri ka qenë bujar. El Gjewad është prej një bujar, ka qenë dordhans, pra ndaj muslimani, edhe muslimani dhe koprat nuk shkon. E këto burrat e par, sidomos gjenatës par, yjet, që duhet mi qujt yje gjdo dit me përmen dhe me mësu nga mësimet e këtynve burave, këtën yje të tamam. Yje të shekullit 20 janë artificial dhe nuk janë yje. Pa tërën ata që nuk njofin Zot dhe nuk njofin pengamer, ata që nuk kanë vlera për mungrit e Zoti, për mungrit e njerëzit, ata do të mposhtën si që mposhtë shumë njerëz. Pra ndaj veqërit e sahabve janë të mdhaja dhe jo rasisht, Allahu na ka mundsu mua dhe juve me ndëgju për Talha ibn Ubejdillahin se Allahu e ka ngrit jarfaullahu alladhina amanu Allahu i ngrit ata që kanë besuar këto janë pejt parve që kanë besu Zotin dhe Muhammedin a.s. u amilu salihat dhe ata që kanë bërë veprat mira e prandaj imani dhe veprat e mira të ngrisin në shkallët e larta të xhennetit prandaj ky burr i madh ka dhënë nga pasuria e madhe që Allahu Azza wa Jalla i ka dhënë dhe me të mirën e Zotit ka bërë mirë, pa me gjithë këtë mirë Allah ja ka mundsu me fitue edhe xhennetin. Për me folë për sahabit, ndoshta vetëm për një element të bujarijës, për një element të burnijës, për një element të garimit në veprat mira duhet me folë çdo ders. Për me qenë pak më i thukt, për me qenë pak më i rrethum, çka duhet me folë për Talha ibn Ubejdillahin? Cila është veçurit, me çka dalohet ky burr? Disa i përmenëm, po ma konkret. Në të thotë, prej vequrive të këti sahabijut, prej cilësive këtina, ka qenë interesi i fjalëve të priftit për Muhammedin a.s. Nuk e ka anashkaluar atë fjalë, po e ka ndëgju dhe ka marë mësim, edhe kjo ka qenë shkak për udhëzimin që ka shkuar dhe ka kërkuar pejgamberin sa sem për të pranu islamin. E dyta, e ka kërku Ebu Bekrin radiallahu anhu. Pse nuk ka shku drejtë te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Për shkak argumenteve se edhe Ebu Bekri ka qenë el emin besnik. Dhe ai njeri nuk ka rënë asnjëherë. Dhe i ka besuar blanko, hiç pa kurrë far rezerve dhe interesi se ky e ka pranuar Islamin dhe argumentet ka shku drejt për drejtë dhe me ta ka shku te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. 2.
E treta, me qeni fundit në saf xhamis, nuk kon njësoj dhe më kon në safin e parë. Më kon për i të parëve që e pranon islamin dhe më kon për i të fundit, nuk kon njësoj. Më kon 25 vjeqar me pranu islamin dhe me pranu islamin ma 70 vjetve, kur këtë dynjoja kanë hinë islam e ti ma vonë, nuk kon njësoj. Prandaj, uesari u ila magë fira dhe ngutin ju në shpëtim të Zotit. Ky burë është ngut në shpëtimin Allahut. A dini çka ka thonë pejgamberi për këtë burë? Ka thonë shahidi i cili ecën në tokë. Ka thonë Muhamedi sa në hadithin e dytë, usku në Uhud, qëndrau Uhud, ja ka nisë mudridh. Fa inna alejka siddiqan, nebijen, se në ty ka pejgamber. Siddiqan është Ebu Bekri, u e shahidan dhe dy shahidat, për Othmanin dhe për Omerin. Ka transmitim dhe shahidat. E ka për qëllim dhe për Talhan ibn Ubejdillahin. Dhe tëtë kjo ka qenë një përgzim i parë se Talha ibn Ubejdillahi dhe tëtë do tjetë shahid. Dhe kjo është shahid që ka thonë hadithin tjetër, pejgamberi sa sam shahid, a doni me pa shahid në tokë, tëtë kjo është. A ka ndërë më të madhë se mi thonë pejgamberi sa sam dikujna ti e shahid. I pranuar, i falur, i cili do të hinje bila hisab ole bila adab, pa hesab dhe pa azab në gjennet. A ka mish dhe më të madhe. Po, a më kostaja e kësaj ka qenë garimin e islam i pari, interesi për islamin, sakrifica për hijretin. Prandaj, prej të parve që luftuan dhe sakrifikuan ishte, Talha ibn Ubejdillahi mas Ebu Bekrit, mas Omerit dhe mas Othmani dhe Aliut radiallahu. Prej të parve. Prandaj, ky radhitet, min el asher më beshirin e bil gjenne, prej dhejtve të përgëzuar, prej 10 sahabëve të përgëzuar ka qenë Talha ibn Ubejdillahi. Thua thash si pas disa historianve, i ka marrë 30 plaga, apo disa thojnë derin 70 plaga, Allah i di më së miri, po kryesorja është plagos me një qëllim, e ka duruar dhimbjen e trupit, përse ne ka duruar dhimbjen e shpirtit. A dini për çka? Se shpirti ja ka dash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe s'ka dash që pejgamberi të shijon dhimbje. E dhimbja në trupin e këtij ka qenë më e madhe se sa dhimbja në shpirtin e tij. Kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj ne përmendim Talha ibn Ubejdillah radhiyallahu anhu. Dhimbja në trup ka qenë më pak e dhimbshme se sa dhimbja në shpirtin e tij. Nëse jemi në gjendje sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e çon në vend sot. Nëse jemi në gjendje kur të folim ka thon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pritojna me thon sallallahu alaihi wasallam. O vlezër, me që salavatën bi Muhammedin s.a.s. Sot është java, po thujnë java e me vludit, i ditë lindjes për nga merit a.s. E me ilahije, e me kuta dione. Me Muhammedin a.s. du të me jetu në gjdo qastë, në gjdo kodë, në gjdo moment. Si që ka jetu që ki burri madhë? Edhe në paqë, edhe në liri, edhe në Mekë, edhe në Medine, edhe në Hud, edhe në Hajber, edhe në Hunejt. Ka marrë pjesë vazhdimisht në afërsi. Me çka ka marrë pjesë? Me shpirt, me çka ka marrë pjesë? Me trup, me çka ka marrë pjesë? Me pasuri. Në çdo moment ka sakrifikuar. Prandaj prej përgëzimeve dhe xhenetlive prej ndynjë, është ky burr i madh që Allahu e ka ngrit dhe ka privilegjuar. Ishte min al-ashar mubashirin bil janna dhe ishte tregtar i veçantë. Ndëgjoni me vëmendje. 6 prej 10 sahabëve të përgëzuar për xhennet, disa thuhet se gjithë kanë qenë, disa thojnë 6 sahabët. Ashara mubashirin bil janna kulluhum kanu tujar. Këti janë kon tregtar. Pse? Se mu kon tregtar i sinqertë është shumë i vështirë, shumë vështirë. Se ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, "At-tajiru sadduq ma'an nabiyyin wa siddiqin wa shuhada." Tregtari sinqert do të jetë me pejgamberin në xhennet. Masanena? O siddiqin o shuhada. Ama me kusht më kanë i sinqert. Pse? Se ai që fiton tregti, ai nuk fiton për vete, po ai fiton me ndihmën e tjerëve. Prandaj luftat e Tebukit, lufta e Uhudit, ka dashur edhe burra, po ka dashur edhe armatim, po ka dashur edhe investim. E prandaj të varfërit, sa herë dynjaja ka të varfër, ai ka nevojë për pasurinë të pasurit. E prandaj ata që Allahu i ka ndëruar me pasuri, du t'jenë të veçantë. Prandaj, veçori e këti burit të madhë, ka qenë veçoria prej të parve në islam, prej të parve në hijër, prej të parve që ka sakrifikuar jetën e ti, përveç një detalj që Allahu Azogjel e ka sprovuar në fitnën marë këtë gjemel në luftën e devës, apo fitnja e devës, kur ka qenë fitnja në kone Hazreti Othmanit, radiallahu anhu, që ka ndodhë kjo ndodhi,
dhe s'më duhet më dal në këtë detal, veç ajo çka është më rëndësi për të kërkuar hakin ky burr në këtë luftë apo në këtë fitnë, Allahu Azza wa Jalla mëson dhe vdes shahid duke e plotësuar porosin apo atë vaadin atë premtimin që a tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se ky është shahid i cili hes në tokë dhe është do të thotë prej të përgëzuarve për xhennet. Vlezër, është shumë mirë. Nahnu naqussu alayka ahsan alqasas, sot zotin Kur'an ne do t'i tregojmë ngjarjet ndodhit më të mira të pejgamberëve. Është mirë me shfletu për çdo sahabi me nxjerr nga një detaj, ndonjë urtësi që ty ndoshta ta plotson në këtë kohë dhe në këtë shekull, se nuk i del vlera e burrnies as Talha ibn Ubejdillahit, as Hazrat Omerit, as Osmanit, e as Aliut, e as një sahabiu tjetër të cilët kanë qenë, Allahu ka thonë rijalun sadaku mahdullah ali, ata kanë qenë burra që nuk e kanë tradhtuar emanetin e Allahut e as pejgamberit. Prandaj sot tradhtohet muslimani, musliman tradhton, muslimani rren, muslimani mashtron, muslimani nuk çon salavat me Muhamedit, muslimani nuk e ndjek sunetin e pejgamberit për shkak në vlerësimit se nuk din ta vlerësojmë na peshën atë në burrave në krye me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj e rikthimi në histori, me mësu historinë e art, historinë e burrave të mëdhej, historinë e pejgamberëve në fillim, e pastaj historinë e sahabëve të veçantë që janë të përgëzuar për xhenet. Çka i bani ata më kanë përgëzuar për xhenet? Për shembull, blemja e Uhudit, blemja e bunarit në kohën e Uthmanit radiallahu anhu. Përgatitja ushtrisë së Tebukit. Është sebeb prej sebepeve që Allahu pejgamberin sa më ka përgëzuar Uthmanin radiallahu anhu. Sebeb prej sebepeve mbrojtja që e ka mbrojt pejgamberin, që e ka mbrojt Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në luftën e Uhudit. Ai i cili thash ka pranuar plagën më të mëdha, ai i cili ka sakrifikuar familjen dhe pasurinë e tij vetëm për një send. Për çka? Për të arritur krejtësinë të Allah subhanu wa ta'ala. E lusim Zotin e madh që Allah të na ban që marim ërnek nga yjet më të mëdhajt e historisë e njerëzimit, e yjet të vërtet kënë yjet që e në rëthuar rrëth Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ata që e pranuan islamin, ata që e ngritën islamin, ata që e zgjeruan kufit e islamit, ata që e promovuan edhe të reguan ërnekin më të mirë të bujarijës, të mëshirës, të bujarijës, të mëshirës, të davetit edhe të interesit me qenë në hizmetin e pejgamberit sasam të islami dhe muslimanve, edhe kontributi Talhas radiallan është kontribut që ne mas 1400 vjetëve sot e shfridzoj, edhe gjdo kontributi sahabve meriton lavdat, meriton lavdatat e larta, se ne sot jemi musliman përshka këzingjiri që ata gjenerat pas gjenerate e kanë trashëguar dhe ne kemi arritur deri këto. E lusim Allahun e madh që Allah na mëshiron neve, na ban nga ata që marrin mësim nga jeta e sahabëve, e ndriçoj mendjen tonë me mësime dhe urtësi të jetës atyre. E lusim Zotin e madh që Allah na mëshiron gjunahet tona, af dhe magfirat na ban. E kullu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.